E tani miqtimi të dashur, është momenti që bashkë në vijem të ndjekim rubrikën e vërtet e pa vërtet dhe të kuptuam se cilat janë risi që përna i sjellin artistët tanë. Tajna dhe Flori në bashkëpunim, kjo informacion është tërsisht i vërtet. 2020 ka qenë vit të jetë i sukseshëm në aspektin e karrierës për Tajnën. Hit pas hiti, ajo nuk është ndalur përkundër situatës me pandemin. E qershia ambitort duket jetë rezervuar për fund. Prive ka arritur të mësoj se ajo do të bëhet bashkë me Flori Mumajesin për projektin i ri cili mes tjerash do e rikthej kantautorin e njohur pas një shkëputje. Lajmin e ka konfirmuar edhe menaxheri Tajnës Renor Hykolli, cili ka zbuluar për emisionin ton se shumë shpejt do të nisin edhe gjerimet e videoklipit të këtij projekti. Numërimi prapa ka filluar. Martohen Fjolla dhe Fisniku? Ky informacion nuk është i vërtet. Ditët e fundit në portale qarkulloi lajmi se këngëtarja Fjolla Morina dhe partneri i saj, biznesmeni Fisnik Syla, janë martuar. Kjo marr shkas nga fakti se çifti ndërruan statusin në rrjetin social Facebook. Prive u interesua për të kuptuar më shumë dhe morën vesh se Fjolla dhe Fisniku as nuk janë kurorzuar sipas procedurave ligjore e as nuk kanë organizuar në fshehtësi ndonjë ceremoni dasme. Ndryshimi i statusit është bërë thjesht sepse ndihen si të martuar, megjithatë hapat drejt këtij vendimi do të merren shumë shpejt, në momentin e parë që do të qartësohen çështjet ligjore të cilat janë ende në shqyrtim e sipër nga organet e drejtësisë shqiptare. Dita martesës nuk do jetë e largët, por si e till nuk ka ardhur akoma. MC Kresha drejt kthimit në Kosovë? Ky informacion është tërsisht i vërtetë. U bë një kohë prej kur kemi dëgjuar së fundmi sa i përket reperit MC Kresha. Ndonë se nuk mungoj me projekte të realizuara më herët, Kresha po thuaj se të gjithë vitin 2020 e ka kaluar në heshtje. Pas u bë baba për herë të parë më ardhën e jetë e Izës, bashkë me gruan Erzinën, Kresha qëndroj me kohë të plot në Kanada. Me gjithat, kjo jo dhe për shumë kohë, burimet e emisionit ton kanë zbuluar se pas vitit të ri, MC Kresha me gjithë vajzën dhe gruan do të kthehet në Kosovë. Kjo në aspektin profesional në nënkupton se do ketë edhe rikthim me projekte të reja nga reperi i grupit Pint.